السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. इस आयत का तर्जुमा यह है, përkthimi I këtij ajeti është: njerëzve u është treguar joshtë se dashuria ndaj gjërave të dëshiruara, pra ndaj grave, fëmijëve, thesareve të bollshme ari dhe argjendi, kuajve të piketuar, bagtive dhe arave. Këto janë një mjet I përkohshëm I kësaj jetës së kësaj bote, kurse Allahu është ai që ka vendkthimin më të mbar. Allahu I Madhrishëm ka dhënë këtë skicë që përmendet në këtë ajet, e cila është e atyre që e harrojnë Zotin dhe synimi I tyre është vetëm bota materiale, dhe kur njeriu e harron Zotin, atëherë djalli e pushton atë. Pavarësisht se të gjitha këto gjëra janë krijesa të Zotit dhe janë prej bekimeve të Tij, dhe njeriu duhet përfitojë prej tyre. Edhe Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam na ka treguar shumë qartë që nuk është e drejtë që ne të bëjmë një jetë asketike duke u shkëputur nga bota. Pra ne duhet edhe të martohemi, duhet të bëjmë edhe tregti, edhe punë të tjera të kësaj bote, të cilat bënin edhe sahabët. Disa prej tyre kanë pasur pasuri me miliarda, por ata nuk ishin dhënë pas botës materiale. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot: mbajini mend, Zoti I Madhrishëm kurse si nuk dëshiron që ju të shkëputeni tërësisht nga bota, por ajo që dëshiron ai është që qad aflaha man zakkaha, që ai që pastroi veten e tij e ka arritur suksesin. Ai thot që bëni tregti,
bëni bujqësi, bëni punë, çfarëdo pune të lejuar, por nefsin ndalojini nga mohimi i Zotit të Madhërisëm dhe pastrojini në atë mënyrë sa që këto gjëra të mos ju largojnë nga Zoti i Madhërisëm. Në një vend tjetër ai tha që të drejtat e nefsit janë të lejuara, por shkeljet e tij nuk janë të lejuara. Prandaj gjithmonë një besimtar duhet ta ketë parasysh këtë gjë, që dashuria ndaj gjërave të kësaj bote të mos jetë e tillë që ta bëjë atë të harrojë Zotin, ashtu siç Zoti i Madhërisëm në këtë ajet tha që zuyyina lin-nasi hubbu shahawati, që njerëzve u është treguar jo se dashuria ndaj gjërave të dëshiruara, dhe fjala është shahwat, edhe pastaj Zoti ka dhënë edhe shpjegimin e kësaj fjale se cilat janë gjërat që përfshihen këtu. Dhe njerëzit për të cilët flitet, ata këto gjëra nuk i kërkojnë për mbijetesë, por që janë të zhytur në dashurinë e tyre dhe që shqetësohen tërësisht vetëm për t'i arritur këto gjëra. Shahwa do të thotë të kesh dashuri deri në marrëzi për diçka, edhe gjithnjë të shqetësohesh për të arritur atë. Ka edhe një kuptim tjetër që diçka ose një synim që është i përbër vetëm nga dëshirat vetjake e ulta, ose edhe dëshira e trupit kur është shumë e lartë, quhet shahwa. Kështu që kur këto gjëra janë futur si një dashuri e marrë në zemrën e njeriut, nuk është prej Zotit, sepse nuk është deri tek lejimi që të përfitojë nga këto gjëra, por është përtej kësaj, dhe prandaj kjo është prej djallit. Kjo dëshirë e te i kaluar, e tepruar, nuk është prej Zotit. Pra, kur kjo dëshirë është përtej masës, aq sa që gjithnjë ai rin i shqetësuar dhe i marrosur pas këtyre gjërave, atëherë ajo është prej djallit. Dhe në këtë situatë ato nuk mbeten bekimet e Zotit, por janë dëshirat e djallit. Dhe për t'i arritur ato, njeriu përdor çdo lloj rruge qoftë të palejuar. Dhe këtë e shikojmë tek njerëzit materialist, për të arritur pasurinë në një pozitë, ose për të krijuar, për të bërë marrëdhënie me ndonjë grua në mënyrë të palejueshme, ose edhe për të martuar me ndonjë grua të pasur, çfarë nuk bëjnë? Dëshirojnë që të kenë një grua të pasur që edhe ta të pasurohen, ose edhe punë të tjera, ku vetëm synojnë botën materiale. Fatkeqësisht, pavarësisht nga fakti që Allahu i Madhërisëm u ka dhënë muslimanëve një mësim kaq të bukur dhe kaq të pastër, dhe edhe u ka tërhequr vëmendjen që ata të ruhen nga këto gjëra, pra të mos kalojnë kufirin masën në atë masë që vetëm këto gjëra të bëhen synimi i tyre, sepse këto gjëra janë të përkohshme të kësaj bote, dhe tha që ju duhet të ktheheni tek Zoti i Madhërisëm, sepse pranë tij do të qetësoheni. Prapse muslimanët, ne shohim që shumica prej tyre janë dhënë, po jepen vetëm pas këtyre gjërave, duke harruar synimin, qëllimin e jetës. Dhe liderët e popujve edhe
çdo kush që gjen mundësi përpiqet që disi ti arri këto gjëra. Kur dëshirat e tilla i kanë edhe vetë liderët e kombeve, atëherë shkaktohet humbje për gjithë kombin. Situata e sotme në vendet muslimane, situata e trazuar është për shkak se është e njëjta situatë që Allahu i Madhrishëm ka treguar për njerëzit që janë larguar nga besimi, liderët që ngrenë sloganin për të shërbyer popullit dhe vinë në pushtet dhe pastaj me të dyja duart i vjedhin, kurse dietarët nuk shqetësohen për spiritualitetin e njerëzve, por shqetësohen që ti kenë sa më shumë njerëz pas vetes dhe të përfitojnë nga shtetet, nga pasuria e kombit. Emrin e përmendin të Zotit, por nuk bëjnë asnjë vepër që tregon druajtje ndaj Zotit. Këtë e shikojmë rëndom për shembull në Pakistan. Liderët musliman po i vrasin muslimanët e tjerë sikur karrota dhe perimet e tjera. Dhe në shumë vende ndodh një gjë e tillë. Pra, përpjekja dëshira e tyre është që të rrinë në pushtet dhe të tregojnë edhe forcën e tyre, edhe gjithashtu të vjedhin edhe pasurinë. Nuk ngopen. Cila është arsyeja që vendet muslimane, pavarësisht se ata kanë shumë nga vendet kanë burimet natyrore, prap janë në mjerim. I varfri në ato vende bëhet gjithnjë më i varfër dhe po lufton për bukën e gojës. Arabia Saudite thonë se është një vend shumë i pasur, por edhe atje varfëria po shtohet. Edhe më përpara kanë qenë të varfër atje, por tani po shtohen akoma më shumë. Pavarësisht se ka pasurinë e naftës, por varfëria thellohet. Vetëm princat, liderët kanë jetë të pasur, të cilët për një ditë harxojnë miliona dollar. Ata edhe pasurinë e grumbullojnë nga rrugët e palejuara ose duke vjedhur një popullin e thjesht, edhe shpenzojnë në mënyrë të palejuar. Allahu i Madhrishëm u dhënë të mend këtyre princëve, këtyre liderëve interesgji, që ata në vend që të glabrojnë pasurit, ti përdorin ato për dobinë e njerëzve, sepse në këtë mënyrë në një anë ata do të tërheqin pëlqimin e Zotit të Madhrishëm, nga ana tjetër ata do të bëhen një fuqi e madhe për të gjithë botën. Forcat jo muslimane nuk do t'i bëjnë zap, madje do t'i përkrahin. Këto ditë u bë buj edhe në media që presidenti i Amerikës deklaroi ta njihte Jeruzalemin si kryeqytet të Izraelit dhe ta transferonte ambasadën e saj atje. Praktikisht atje ekzistojnë prej kohësh të gjitha zyrat e Izraelit, pavarësisht se vendet e tjera nuk i pranonin. Tani, pas kësaj deklarate u bë zhurmë edhe në vendet e tjera, pavarësisht nga zhurma që po bëhet, pavarësisht nga kundërshtimi që po bëjnë shtetet e tjera, duhet të dimë një gjë.
E gjithë kjo ndodhi për shkak të dobësimit të muslimanëve. Luftrat dhe shqetësimet brenda vendeve muslimane u dhanë mundësi të tjerëve që ta krijojnë këtë situatë. Presidenti i Amerikës e do që muslimanët kur të mos kenë paqe, kurse ai dhe aleatët e tyre të bëjnë atë që duan. Arabia Saudite tani bën deklarata që vendimi i presidentit të Amerikës nuk është i pranueshëm në asnjë mënyrë, por deri para pak ditësh për çdo gjë Amerika si përgjigje me pohim. Ajo e përkrahu deklaratën e Amerikës kundër Iranit. Ndërkohë duhet ta dënonte, duke thënë se në vendet muslimane jemi bashkë dhe nuk mund të lejojmë kurrësi asnjë përpjekje të asnjë superfuqie kundër muslimanëve. Po ashtu, Arabia Saudite po lufton kundër Yemenit dhe edhe në këtë luftë merr ndihmë nga superfuqitë. Edhe në këtë rast, ajo ju përgjigj pozitivisht Amerikës që ta ketë ndikimin e vet në rajon dhe që të vijojë të përfitojë nga ndihmat e Amerikës. Këta njerëz janë larguar nga porositë e Zotit të Madhrishëm për përfitimet të përkohshme të kësaj bote. E pikërisht kjo situatë aktuale do të ishte rezultati i mohimit të porosive të Zotit të Madhrishëm. Këto superfuqi do të vijojnë tentativat e tyre për të marrë gjithë komandën në dorë. Duke folur për ata që rrinë vetëm në kërkim të botës materiale dhe në përmbushje të dëshirave toksore, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë se shembulli i tyre është si atij që i kruhet trupi dhe nga kjo ai kënaqet. Ai që ka sëmundjen se kur e kruan qetësohet dhe mendon se i bën mirë trupit të vet. Por vjen një kohë kur e lëndon atë. Pra, përkohësisht ai ndjen qetësi, por në të vërtetë atij i rripet lëkura. Disa që përkeqësohen e bëjnë gjak gjithë trupin. Andaj, kur njeriu kërkon diçka më shumë se sa duhet, ajo i sjell shqetësime përfundimisht. Këta njerëz mendojnë se po forcohen ose po ushtohet grupi, por në të vërtetë ata po gjakosin vetveten. Zemrimi i Allahut do të jetë shtesë. Në një ajet tjetër, Zoti i Madhrishëm thot: "I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa ma al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur." Pra, do të thot, dijeni se jeta e kësaj bote është vetëm loje, dëfrim, zbukurim, mburje me njëri tjetrin dhe garë për të pasur më shumë pasuri e fëmijë. Ajo është si shiu që gjelbron arën për t'i kënaqur mohuesit, dhe ara lulëzon dhe pas asaj e sheh të zverdhur, dhe pas asaj ajo bëhet kasht. Në ahiret ka edhe ndëshkim të rënd, edhe falje prej Allahut dhe pëlqim. Jeta e kësaj bote nuk është gjë tjetër veç se një përfitim mashtrues. Andaj, besimtari duhet kërkojë faljen dhe pëlqimin e Allahut të Madhrishëm dhe jo të ri duke u mburur për gjërat toksore dhe duke harxhuar të gjitha përpjekjet për t'i arritur ato. Përndryshe, ai do të bëhet si i sëmuri që kruan trupin dhe do ta shkatërrojë edhe botën dhe ahiretin e vet.
duke treguar një pamje të kësaj bote dhe të gjërave të kësaj bote në një mbledhje, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot që njeriu sa më shumë ruhet nga shqetësimi për të përmbushur dëshirat e kësaj bote, aq më shumë i përmbushen dëshirat. Ai që ka shqetësime për dëshirat e kësaj bote ka një zjarr në brenda dhe është gjithnjë në vështirësi. Rehatia në këtë botë është që të shpëtosh nga shqetësimi. Pra, të mos kesh shumë dëshira. Thot Mesihu Islam, ishte një njeri që po ecte në kal rrugës, gjeti një të varfër i cili mezi e mbulonte trupin e tij se aq rroba kishte. E pyeti, i nderuar, si e? Edhe i varfër i tha që ati që janë përmbushur të gjitha dëshirat, në çfarë gjendje mund të jetë? Kalor si u habit, edhe pyeti, si tu plotësuan të gjitha dëshirat? Dhe ai tha, gjërsa i kam braktisur të gjitha dëshirat, më janë arritur të gjitha dëshirat. Pra, shkurt, njeriu kur përpiqet të arrijë të gjitha këto, vihet në vështirësi, edhe kur adopton vetë mjaftueshmërinë, atëherë gjen shpëtim. Shpëtimi është që të kesh lumturi dhe të mos kesh breng. Brenga nuk është mirë as në këtë botë dhe as në botën tjetër. Kjo jetë do të përfundojë patjetër, sepse është si copa akulli, të cilat vendosi ku të duash, qoftë në sanduk, qoftë në një qese të mbuluar, ato do të zvoglohen duke u shkrirë. Në të njëjtën mënyrë, çfarë do lloj përpjekje të bësh ta ruash jetën, ajo patjetër zvoglohet, çdo ditë ajo paksohet. Në botë ka edhe mjek, ka edhe mjek popullor, por askush nuk dha dot recetën e jetëgjatësisë që njeriu të jetë i përjetshëm. Njerëzit kur plaken, disa njerëz vinë dhe thjesht për të bërë qejf thonë se akoma nuk je plakur, je akoma të 6 ditët. Dhe mirë po këto të gjitha fjalët janë kalimtare. Njeriu duke dëshiruar jetëgjatësinë mbetet në mashtrimin e nefsit. Ne shikojmë në botën që pas 6 jetave forcat fillojnë të dobësohen, shumë pak do të jetë ai fatlum që edhe pas 80-ave të ketë forcat të aktive. Përndryshe, shumë njerëz e braktisin njerëz të tillë as nuk marrin në një këshill, dhe as ata vetë nuk kanë në një dritë në sy, madje dhe gratë disa herë i keq trajtojnë, harrojnë të japin bukë në shtëpi. Pra, vështirësia është që njeriu në kohën e rinisë është menge, jeton menge dhe nuk nuk e merr me mend të ardhmen, pleqërinë, dhe gjatë rinisë bën punë të gjithfar të liksish, por aty ishte një hindu pra në atë mbledhje, duke i thënë thot që dëshirat që ti ke bërë në jetën tënde, disa i keni plotësuar dhe disa jo, dhe ato që i keni plotësuar, nëse mendon, ato tani ju duken sikur fluskat që nuk i gjeni dot as në dorë. Pra, rehatia e së kaluarës nuk ka as një dobi, njeriu vetëm shqetësohet edhe sikur ta kujtoje atë. Pra, sa po të përfundoj rehatia e së kaluarës, njeriu përsëri është në vështirësi. Përsëri shtohet brenga. Prandaj një i mençur duhet të kuptojë
që njeriu duhet të jetë i kohës, ndërsa jeta që e ka në dispozicion, ajo është jeta e kaluar ka vdekur, nuk duhet të shqetësohet për të. Kur fëmia është në prerjen e nënës, sa i gëzuar është, gjithë njerëzit e kapin, e ngazëllohen, duket sikur ajo periudhë është parajse, por tani nëse kujtojmë atë periudhë, ku mund ta gjejmë? Nuk e gjejmë dot. Kjo tregon se të gjitha mjetet janë të përkohshme, të gjitha rehatit janë të përkohshme. Dhe prandaj kur njeriu do të arrijë pushtetin, sundimin, duhet i ketë parasysh këto realitete. Duke treguar një ngjarje Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam vijon që thuhet se një mbret po ecte pa rrugës disa fëmijë që po loznin dhe mbreti filloi të qante sepse fëmijët që po loznin, që ishin të vegjël, ishin të liruar nga çdo lloj shqetësimi dhe mbretit ju kujtua fëmiria e tij se sa e lumtur ishte ajo periudhë, ndërsa thot mbreti, edhe duke qenë mbret nuk jam në paqe, nuk jam i qetë. Prandaj kjo do të thotë se duhet ta kesh ndjenjë. Thot Mesiu sallallahu alaihi wasallam që njeriu kur është plak është një kohë shumë e keqe. Ka disa njerëz të zemërgur të cilët nuk e duan një njeri të tillë, edhe mendojnë që është një barr mbi ne. I bien dhëmbët, i largohet shikimi dhe ai bëhet një bust guri dhe i shëmtohet edhe fytyra. Disa në atë moshë kalojnë në disa sëmundje që arrin të bëjnë edhe vetvrasje. Pra njeriu nuk ka asnjë vlerë në këtë aspekt. Dhe kurse në kohën e rinisë, kur ai ka kontroll, kur ai ka pasuri, kur ai ka sundim, ai harron se çfarë e ardhmje e pret. Pra gjërat që ai dëshiron të shmang, për një herë përfshihet në to. Edhe kur nëse edhe fëmijët nuk janë të mirë, brenga dy fishohet dhe shumë fishohet. Atëherë ai mendon që më mirë do ishte ti përmbushte kërkesat e Zotit, porositë e Zotit, në vend që ti të zhyte në botën materiale. Prandaj shumë faraon kanë kaluar, shumë Haman kanë kaluar. Nëse njeriu do t'i studiojë jetën e tyre, kanë qenë njerëz të fuqishëm ata. Edhe ai do të kuptojë që madhështia e kësaj jete e tyre nuk u ka bërë dot asnjë dobi. Ata nga kontrolli ishin më të pushtetshëm se së përfuqitë e sotëm. Ai thot, Mesiu sallallahu alaihi wasallam thot se i mençur është ai që i kushton vëmendje Zotit të Madhërisëm, që kujton Zotin të vetëm dhe nuk e barazon askënd e asgjë me të. Unë e kam, po them nga përvojë, që nuk hyn në punë asnjë idhull dhe asnjë lidhje përveç Zotit të Madhërisëm. Kur njeriu vihet në vështirësi, përveç Zotit askush nuk e mbështet. Njeriu përfshihet në 1000 gjëma dhe vetëm Zoti e mbron atë. Është Zoti që edhe nënës i dha një zemër që të kujdeset për fëmijën e vet ashtu siç ajo kujdeset. Këto këshilla po i jepte Mesiu sallallahu alaihi wasallam atij hindu që ishte i pranishëm. Ka fe të cilat kanë idhuj prej busti, prej guri dhe i marrin për zota. Kurse ka të tjerë të cilët nuk i kanë idhuj të tillë, por kanë pasurinë, kanë dëshirat e kësaj bote si zota. Dhe si që thash që edhe vendet të cilat vendet e fuqishme i kanë marrë si zota, se kujtojnë që vetëm ato do t'i shpëtojnë. Dhe
Zoti i Madhrishëm thotë që streha e këtyre njerëzve të tillë është xhenemi. Hazrat Mesih ibn Islam në një vend tjetër thotë, mbajini mend që ai që i bëhet i Zotit, Zoti i bëhet i atij. Dhe Zoti nuk mashtrohet dot. Nëse dikush dëshiron që nga dukja dhe shtirja ta mashtrojë Zotin, është naiv. Ai e mashtron vetveten. Dashuria dhe zbukurimi i kësaj bote është rrënja e të gjitha liksive. Njeriu verbohet në këtë botë, edhe nuk e kupton se çfarë po bën, dhe nuk e kupton se çfarë duhet ta bënte. Ashtu siç një njeri i mençur nuk mashtrohet, si mund të mashtrohet Zoti i Madhrishëm? Por veprat prej liksie, rrënja e tyre është dashuria e kësaj bote, dhe mëkati më i madh që i ka shkatruar njerëzit sot është pikërisht dashuria ndaj kësaj bote. Duke ecur, duke fjetur, duke punuar, njerëzit janë të prangosur në këtë breng, në brengën e kësaj bote, dhe nuk kanë vëmendje se cila do të jetë gjendja kur do të jenë në varr. Nëse njerëzit e tillë do të i friksojnë Zotit, do të kenë dashuri ndaj besimit, ndaj spiritualitetit, do të përfitonin shumë gjëra. Prandaj besimtari në vend që të brengoset për botën, të shqetësohet për ahiretin dhe për të arritur dashurinë e Zotit. Ta krijojë vetmjaftueshmëri në veten e tij. Dhe gjërat e kësaj bote t'i kujtojë si bekimet e Zotit dhe të përfitojë nga ato, por të mos jepet pas tyre, të mos vrapojë pas tyre. I adhuruari është vetëm Zoti ynë i vërtet. Dashurinë më së shumti ne duhet t'ia kushtojmë Zotit të Madhrishëm. Dashuria ndaj Zotit krijon tek njeriu edhe takvan, edhe vetmjaftueshmërinë. Allahu ka thënë që shenja e besimtarit është që ai e do më së shumti e do Zotin e Madhrishëm, kështu që thotë walladhina amanu ashaddu hubban lillah, që sepse domethënë ata që janë besimtar më së shumti e duan Allahun e Madhrishëm. Hazrat Mesiu premtu alayhi salatu wasalam në lidhje me dashurinë ndaj Zotit thotë që duhet të dimë që sedra e Zotit të Madhrishëm nuk pranon që besimtari të barazojë në dashuri dikë tjetër me Zotin. Besimi që kemi gjëja më e shtrenjtë mund të mbrohet vetëm atëherë kur ne të mos barazojmë dikë me Zotin në dashuri. Allahu Gjeleshanehu ka treguar se shenja e besimtarit është walladhina amanu ashaddu hubban lillah, që besimtarët janë ata të cilët më së shumti e dojnë Allahun. Dashuria është e drejta e veçantë e Zotit, dhe një njeri që këtë drejtë ja jep dikujt tjetër, në atë mas ai shkatërrohet. Të gjitha bekimet që gëzojnë të dashurit e Zotit dhe mrekulli që ata i arrin, a mund t'i arrin me lutje të thjeshta apo namaze të zakonshme? Kurse si. Ato mund të arrihen vetëm përmes dashurisë në njëshmërinë e Zotit. Ata që bëhen të Atij, bëhen vetëm të Atij. Ata arrin të sakrifikojnë gjithë njerëzit e vet në rrugën e Tij. Unë e kuptoj shumë mirë dhimbjen e asaj situate që njeriu kur detyrohet të braktiset nga një njeri tjetër i të cilin e kujton si përkrahas të fuqishëm, por unë gjithashtu besoj që zemra ime gjithmonë ka dhënë këtë vendim që një njeriu me dikë tjetër nuk duhet të ketë dashuri kaq të madhe sa me Zotin e Madhrishëm, qoftë me djalin, qoftë me ndonjë shok, qoftë me dikë tjetër. Dhe ky është mohim dhe një mëkat i madh. Dhe nëse
njeriu nuk gëzon mëshirën e Zotit dhe ka një dashuri të tillë ndaj dikujt përveç Zotit, atij mund t'i shkatërrohet besimi. Pra është vetëm mëshira e Zotit që Zoti e mbron njeriu nga mëkatet të tilla, pavarësisht se ai përfshihet her pas here. Ndaj një besimtar i vërtet kurse si nuk mund të imagjinojë që dashuria ndaj gjërave të kësaj bote të ngrejnë mur mes tij dhe mes Zotit. Prandaj për një besimtar është shumë e nevojshme që ai të krijojë takvan dhe vetmjaftueshmërinë. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: "Kini takva, ju do të bëheni adhurues më të mëdhenj. Do të keni dashurinë, do të keni takvan ndaj Zotit dhe do të arrini të përmbushni edhe detyrimet ndaj njerëzve." Një adhurues i vërtet duhet ta ketë vetmjaftueshmërinë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë: "Nëse do ta keni vetmjaftueshmërinë, do të bëheni edhe mirënjohës." Dhe një besimtar, pra besimtari më së shumti duhet të jetë mirënjohës Zotit të Madhërisëm. Ata që me gojë thonë se ne e falenderojmë Zotin e Madhërisëm, por jepen pas madhështive të kësaj bote dhe pas gjërave të kësaj bote. Njerëzit e tillë në të vërtetë janë të përfshirë në dashuritë e gjërave të dëshiruara të kësaj bote. Duke treguar pamjen e njerëzve të tillë, profeti sallallahu alajhi wasallam thotë që i biri i Ademit nëse do të ketë një kodër ari, ai do të dëshirojë një kodër tjetër. Gojen e tij përveç dheut nuk mund ta mbush asgjë me asgjë tjetër. Vetëm kur të varroset atij i soset pangopsia. Dhe ai thotë që Allahu e pranon pendesën e të penduarit. Kështu që derisa të ketë jetë, njeriu duhet të pendohet për gabimet e tij. Hazret Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duke treguar standardin e vetmjaftueshmërisë së një besimtari, thotë: ai që gdhin i qet nga zemra dhe i shëndosh nga trupi dhe ka bukë për një ditë, e ka fituar gjithë botën. Pra, e tillë duhet të jetë vetmjaftueshmëria e besimtarit. Allahu i Madhërisëm na mundsoft këtë vetmjaftueshmëri dhe na mundsoft takvan. Na bëft që synimi ynë të jetë dashuria, falja dhe pëlqimi i Allahut dhe jo dashuria për botën materiale. Pas kësaj, dua t'ju tërheq vëmendjen për një lutje, siç u thash shkurtimisht edhe më parë, që liderët e vendeve muslimane që u janë dhënë dëshirave të kësaj bote, në vend të Zotit të Madhërisëm, praktikisht superfuqit i kanë marrë si zota të tyre. Mendojnë se miqësia me ta do të bëhet garanti i mbijetesës dhe i zhvillimit të tyre. Kurse e vërteta është ndryshe. Për shembull, ditët e fundit një analist në një gazetë gjermane shkruante që bota që deri më parë mendonte se Washingtoni është modeli i saj, të cilin ajo duhet ta ndjek, nuk e ka më atë pozitë, sepse po zëvendësohet me Pekinin, kryeqytetin kinez. Pra, thot ky analist, Amerika e ka humbur fuqinë dhe pozitën e saj. Pra, mbështetjet toksore janë të përkohshme. Sot janë e nesër s'janë. Muslimanët tani duhet ta kuptojnë këtë realitet. Edhe deklarata e Amerikës për ta transferuar ambasadën e saj në Jeruzalem erdhi që në këtë mënyrë ajo të përmirësojë e të forcojë marrëdhëniet e saj me Izraelin dhe të ngrihet edhe një herë.
por Zoti i Madhrishëm kur i shkakton rënje dikujt, atë nuk e ndihmojnë dot miqësitë dhe traktatet toksore. Duket se këto superfuqi, sidomos Amerika, kanë hyrë në këtë fazë. Se kur do të vi rezultati, e di Allahu i Madhrishëm. Por në këtë situatë, përpjekjet e tyre për të shkaktuar luftra mes muslimanëve do të intensifikohen edhe më shumë. Prandaj ne duhet të lutemi për botën muslimane që Allahu i Madhrishëm u dhënë të mend, që ata të bashkohen. Gjithashtu duhet të lutemi që të largohet rreziku i luftës ndërmjet shteteve të tjera. Allahu i Madhrishëm u dhënë të mend muslimanëve që t'u japin fund luftrave të tyre, të cilat tani më kanë shkaktuar jo mira, por miliona vdekje. Zoti i bëft një popull të bashkuar. Zoti i mundsoft t'u japin fund luftrave mes njëri tjetrit në mënyrë që armiqtë e Islamit të mos përfitojnë nga situata. Dhe më së shumti duhet të lutemi që Allahu i Madhrishëm i bëft muslimanët ta njohin atë që ai u ka dërguar si Mesih i premtuar dhe Imam Mehdi, sepse duke u lidhur me të, ata mund të vendosin paqe edhe mes njëri tjetrit edhe në botë. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر